Kalorësit po e shoqërojnë presidentin e Serbisë Aleksandr Vučić derisa me vetur po shkon në kompleksin presidencial të Ankaras. Ardhjën e homologut të tij serb tek hyrja doli ta presë të martën Recep Tayyip Erdogan, i cili nuk kurseu vetën në këtë kohë dimri. Por përshëndetja dalloi me atë të një dite më parë që Erdogan pati me kryeministrin shqiptar Edi Rama kur vizitoi këtë të fundit në Tiranë. Megjithatë, Vučić këtu prit me ceremoni shtetërore, teksa u intonuan himnët kombëtare të dyja shteteve. Pas prezantimit të delegacioneve diplomatike, Erdogan dhe Vučić pozuan për gazetarët përpara flamujve të Turqisë dhe Serbisë. Dy shefat e shteteve zhvilluan këtë takim parambajtjes së Këshillit të Bashkëpunimit në nivel të lartë ndërmjet të dyja vendeve. Ata po ashtu folën edhe për situatën në Bosnjë e Hercegovinë. Të dy theksuan rëndësinë e paqes dhe stabilitetit në Bosnjë dhe Hercegovinë për të gjithë rajonin. Palët po ashtu nënshkruan edhe disa marrëveshje që mbulojnë fushat si kultur, turizëm, arsim dhe ekonomi.